Faleminderit shumë për kohën, një rezultat i jashtëzakonshëm i juaj dhe i lëvizjes vetëvendosje në shtime. Nuk e di nëse e ka besuar dikush tjetër pos jush se do dilnit të parët pas raundit të parë. Unë ju thasha ditë që isha në studio që ne do të jemi të parët pa dyshim, po ne kishim bindjen që do të dilim pa balotazh. Kjo për arsyen e një pushteti që i është imponu qytetarit shtimes për 22 vite dhe ka ketë qeverisur, e që ka qenë vazhdimisht e njëta partia dhe në 95% kohës i njëti kryetar, dhe arsyeja ketë qeverisës tyre, po edhe arsyeja që ne e kemi një ekip të mirë të ekspertëve të fushave ndryshme në komunën shtimes, njerëz me vlera, si edhe një program qeverisës të mirë fillt, që edhe i përgjigjet nevojave të qytetarit tonë, po edhe është një program me vizion se si të transformohet qyteti jonë dhe se si të zhvillohet. Që për ne ka qenë e prishme dhe me thënë të drejtën, ne kemi prit që të fitojmë edhe pa balotazh, me gjitha të unë jam i kënaqur bashkë me ekipin tim edhe me gjitha aktivistët dhe i kisha falenderu njën nga një të gjithë votusit që në kanë dhenë votën dhe besimin. Në këtë round. Sa vështirë është që të thyen bastionet të tilla? Pra nuk është era parë që thyen bastionet të tilla. Vendosja ka thyer bastionin 20 vjeçar të LDK-s në Podujev, ose atë 15 vjeçar në Prishtinë, ta zëm në vitin 2013, por është posaçërisht e vështirë, apo jo, të operohet në një ambient të till ku qytetarët për 20 vjet rresht kanë votuar për një parti të vetme politike. Realisht janë të vështira, po bastion i PDK-s ka qenë dikur dhe më nuk është, ju e dini që me 14 shkurt lëvizjen vendendosje në shtime e kanë votuar mbi 51% të votuazve, dhe që atëherë mund të quhet që është bastion i lëvizjes vendendosje. Në këtë rast e kemi edhe një keqeverisje të stërzgjatur, si stash po edhe një ekip të mirë dhe të përgatitur për ta, si më thonë, gëzu edhe respektin edhe vullnetin e popullit të komunës shtimës. Si do të jetë